Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të ALB UK TV. Britania e Madhe është sonte në vigjilin e zgjedhjeve të përgjithshme të parakohshme të shpallura tetorin e këtij viti, atëherë kur temperatura politike kishte arritur pothuajse kulmin pas dështimit të pothuajse të gjithë hapave të ndërmarrë nga kryeministri Boris Johnson i sapo ardhur në detyrë pas dorëheqjes së paraardhëses së tij Theresa May. Vështirësitë dhe pengesat e kryeministit të ri dhe kabinetit të tij të sapo zgjedhur vinin si pasojë e mosrënies dakord me qeverinë nga ana e deputetëve të parlamentit britanik mbi çështjen e Brexit. Kjo është dhe arsye sepse këto zgjedhje konsiderohen si një gjë kyçe për çështjen e Brexit, ose e thënë ndryshe për të armën e marrëdhënieve të Bashkimit Evropian apo të Britanisë së Madhe me Bashkimin Evropian, më mirë të themi. Për të folur mbi zgjedhjet e nesërme, por dhe mbi impaktin që një Brexit i mundshëm mund të ketë mbi shqiptarët në Britaninë e Madhe, por edhe në Europë, jemi sonte në ALB UK TV me zotin Naim Hasani, avokat, dhe zotin Anton Kooll Kaçubaj, aktivist i fushatave elektorale. Mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma. Tani, përveç të tjerave dhe profesioneve të tuaja të përditshme, ju kam këtu në studio sonte edhe si analist politik, në fakt, në prag të këtyre zgjedhjeve të përgjithshme në Britaninë e Madhe. Dhe doja filloj nga ju, zoti Hasani, po përpara se t'ju drejtoj një pyetje, do t'ju komunikoj teleshikuesve se kemi edhe një sondazh se si do të ndikojnë këto zgjedhje, se si do të votojnë shqiptarët në Britaninë e Madhe në zgjedhjet e nesërme, dhe këtë mund ta shikoni në Facebook dhe mund të klikoni në preferencat e tuaja politike të bazuara normalisht mbi atë se çfarë ju mendoni dhe ku përputheni me bindjet partijake të tuaja, por kryesisht me Brexit, pasi edhe këto zgjedhje janë të fokusuara kryesisht mbi Brexit, dhe pastaj mbase në fund të misionit besoj që do t'i japim dhe rezultatin e këtyre sondazheve mbi zgjedhjet e nesërme në Britaninë e Madhe. Zoti Hasani, po ju drejtojmë ju së pari, siç thash, që nga mbajtja e referendumit të Brexit në qershorin e 2016 kemi dy dorëheqje të kryeministrave, po ashtu kemi edhe dy palë zgjedhje të parakohshme. Si shikoni këtë zgjedhje, dhe ajo që do t'ju pyes është edhe nëse ishin të domosdoshme zgjedhjet e parakohshme fill pas marrjes së detyrës nga ana e Boris Johnson nga Partia Konservatore? Faleminderit Martin. Britania shkon nesër në zgjedhjet parakohshme në një situatë tejet të nxënuar politike për shkak të mos pamundësisë për të politikës britanike dhe të parlamentit dhe të qeverisë për të dakordsuar në një rrugë për të implementuar referendumin e qershorit 2016, ku referendumi ishte i qartë në atë kohë për sa i përkiste situatës së atëhershme, nëse donin qytetarët britanik të qëndronin në klubin e Bashkimit Evropian, apo duhet të shkonin të vetëm dhe të hapshin dhe të orientoheshin në tregti me mbar botën dhe e industrializuar. Faktikisht sa euforike që ishte në atë kohë fitoria e daljes nga Bashkimi Evropian në qershor 2013, aq edhe tragjike u kthyen për politiken, një makt i jashtëzakonshëm, jo vetëm për politiken britanike, por edhe për gjithë qytetarët, ku për parës herë që nga mbarimi i luftës së dytë botërore, Britania, populli britanik, qeveria dhe gjithë klasa politike, sociale, shoqërore, gjithë shoqëria britanike është përballur me një pamundësi të jashtëzakonshme që nuk ka ndodhur më përpara në mos dakordsim në mënyrën se si duhet të dalim nga Bashkimi Evropian, apo duhet të dalin, apo nëse duhet të dalim pas një lloj marrëveshje, kështu që janë tre mënyra, tre shkallë të ndryshme.
Kjo ka sjell padyshim edhe një çoreditje të jashtëzakonshme të politikës britanike, që nuk kemi parë asnjëherë më përpara, ku disfata të jashtëzakonshme jemi mësuar tani në radhë parë me Theresa May, prap pastaj edhe me Boris Johnson, një disfat pësonte një disfat tjetër, ajo që ishte parë kur sot u bëshe lajmi i vjetër nesër, delte një tjetër që çdo ditë thyeshe një rekord politik në Britani nga shkalla pa aftësisë të politikanëve për të zgjedhur një zgjedhje për problemin më të mprehtë që nga mbarimi i luftës së dytë botërore. Do të thënë është problemi më i mprehtë në kohë paqe për Britaninë. Pavarësisht siç Bashkimi Evropian ka shprehur një dëshirë për të negociuar me qeverinë britanik gjatë kohës Theresa May, që vënoi 2 vjet e gjysmë për të marrë një marrëveshje, ajo marrëveshje u rrëzua nga Parlamenti Evropian sepse nuk arrihej numri i duhur. Bashkë me atë marrëveshje iku edhe Theresa May, erdhi Boris Johnson, me trumbetoj me të madhe që o do dalë Brexit ose do vdes diku në një shkurë, apo do ishte ato thënie dhe ti të famshme, po ishte do or die, o bëj ose vdis. Well, as nuk e bëri, as nuk vdiq, por jetoj një ditë tjetër për të jetuar sot fushatën elektorale të 12 dhe zgjedhjet e 12 dhjetorit, të cilit janë tejet historike për Britaninë dhe një farë mënyre ose do të vullosin një herë për gjithmonë për një kohë të gjatë historinë e këtij kombi, ose do të vazhdojmë prapë me një situatë ndoshta edhe me kaotike në qoftë se do të ketë një hung parliament, një parlament ku askush nuk do të ketë shumicën. Zoti Hasani ju përmendit një sër çështje dhe një sër problemesh të cilat kanë penguar edhe zgjedhjen e çështjes së Brexit. Por kryesisht për çfarë ka çaluar Brexit? Përse kemi 2 kryeministra, siç është thashë më parë, Theresa May edhe Boris Johnson, të cilët të dy nuk arritën dot të siguronin një numër të konsiderueshëm votash për të dalur nga Bashkimi Evropian nëpërmes një marrëveshje, ashtu si në fakt të gjithë duan një marrëveshje, apo jo? Nuk është sepse edhe është dëshira e Boris Johnson të dalë pa marrëveshje, por ai don të dalë me çdo kusht, por kryesisht me marrëveshje, apo jo? Dhe pse ka dështuar kjo sipas jush? Projekti i Bashkimit Evropian ka qenë një projekt i cili solli rindërtimin e Evropës pas luftës së dytë botërore. Solli rritjen e standardit mirëqenies, solli në një klub, një ekonomi ndër klubin më të madh i tregtisë botërore. Dhe jo vetëm nga ana ekonomike, por nga ana politike, nga ana sociale, nga ana shoqërore, ka krijuar një stabilitet Evropa të tillë që gjithë bota tenton të hyjë, të jetojë dhe të edukohet, të shkollohet në Evropë, përfshi edhe në Britani. Ajo që është e rëndësishme është që dalja nga një klub ku Britania ka qenë 40 vite me radhë, është si një martesë 40 vjeçare, por martesa 40 vjeçare një shkallë turke është një martesë e një shteti më të madh në ekonomitë, 5 ekonomitë më të mëdha të botës, në klubin më të madh ekonomik botëror, që është Bashkimi Evropian, që tregton me gjithë botën. Ajo që është shumë e rëndësishme është sepse asnjë politikan, deri më sot, asnjë qeveritar nuk mund të pajtohet me pasojat që do të sjellë dalja nga Bashkimi Evropian. Një pjesë tonë do të jenë katastrofike, një pjesë tonë mund të jetojmë, një pjesë tonë do të jetë çlirim total. Nuk ka dakordsim, sepse është çështje shumë e vështirë. Vështirë të gjesh një politikan që të vej vulën përfundimtare. Boris Johnson u mendua, do or die, bëj ose vdis, deri sot nuk e bëri. Këto zgjedhje janë tejet të rëndësishme dhe do zoti bëhet një rezultat që do prodhoj një lloj situate që o do të rrim Bashkimi Evropian, o do të kemi një marrëveshje dalja komplet nga Bashkimi Evropian në një klub në të cilën neve marrim frymë për ditë, për çdo ligj, për çdo ambient, çdo element i jetesës tonë ka lidhje me Bashkimin Evropian dhe të gjitha shumë të drejta, sa përket edhe anës time si avokat, shumë të drejta që ne i gëzojmë për ditë.
shumë produkte që ne i përdorim për ditë, shumë mënyra e jetesës tonë është e qeverisur nga ligjet e Bashkimit Evropian që janë për të mbrojtur qytetarët, konsumatorët, për të mbrojtur liritë dhe drejtat themelore që ne gëzojmë sot. Dhe që ti hedhish ta për tokë edhe të thuash nuk i dua mrenadites dhe të dalësh pa asnjë lloj marrëveshje, të thuash në një situatë kur çdo gjë, pjesë e çdo që liz e shoqërisë britanike është e lidhur me Bashkimin Evropian, do të ketë pasoja pavarësisht se ç'thot Brexit Party apo një krah sado i djathtë i Partisë Konservatore. Faleminderit. Zoti Kaçubaj, jeni aktivist i fushatave elektorale gjithashtu, përveç profesionit tuaj që jeni edhe në fushën e punësimit, por që ndërlidhet edhe me çështjet e Brexitit. Në çfarë po fokusohen kryesisht partitë politike në këtë fushatë elektorale për zgjedhjet e nesërme? Kryesorja është Brexit. Po marrë shkas nga fjalët e zotit Hasani, ky është vendimi më i rëndësishëm që populli britanik ka pas me marrë qysh prej luftës së dytë botërore. Dhe pavarësisht se si klasa politike, po ashtu edhe votuesit nuk bien dakord për pasojat që mund ketë Brexiti. Unë mendoj që si në një anë apo në një anë tjetër nuk do bëhet nami. Por ideja është që Britania ka shekuj që synon për t'i prirë tregtisë, për t'i prirë botës që ka përreth, dhe jo thjesht për të mbijetuar. Edhe për këtë asaj prirje, prandaj mendoj se do të kishte qenë më mirë të kishte prirë vendeve tjera europiane brenda në klubin e Bashkimit Evropian, se sa duke qenë jashtë. Gjithsesi, mendoj se kjo fushat që ka tërhequr fonde e donacione me miliona pound, kryesisht duhet thënë nga Partia Konservative, që ka mbledh më shumë fonde, biles po shikoja duke ardhur këtu, vetëm në javën e parë Partia Konservatore ka mbledh 26 herë më shumë fonde se sa partitë tjera. Mbi 4 milion pound vetëm në javën e parë, ndërsa Partia Laboriste për shembull vetëm 215 apo diçka e tillë. Pra ideja është që këtu po bëhet një fushat shumë e egër. Krahu konservator, njerëzit e analizës politike e dinë që një ndër arsyet kryesore pse i mshon sot anës e Brexitit është elektorati i cili si fillim vazhdoi tikte me British National Party, pastaj pasi ajo u denigrua me UKIP edhe sot me Brexit. Pra, mënyra se si e shohun është se Partia Konservatore për hir të këtij elektoratit i ka hipur një kali për të shkuar një betejë që ta heqë Anglinë, Britaninë e madhe nga Evropa. Tani, ka dhe pika tjera të fushatave. Për momentin, kryesorët janë mbas Brexitit, janë siguria e vendit, ekonomia, edhe më kryesorët, mendoj janë dy, është NHS, pra shërbimi shëndetësor i vendit, edhe për sa i përket green economy and carbon emissions. Këto mendoj që janë tërë pikat kryesore. Por, çfarë duhet kemi parasysh, është se nga do e si do që të shkojnë këto zgjedhje, këto do të kenë një efekt të pa imagjinueshëm për sa i përket bashkimit apo unitetit të Mbretërisë së Bashkuar. Para se të shkojmë atje, zoti Kaçubaj, përse mendoni ju se pak a shumë në ato që shpjeguat është se Britania e Madhe do jetë mbase një shteti dorës së dytë ndërthojza, por që se do largohet nga Brexiti. Përse mendoni ju se do bie fuqia e Britanisë së Madhe pas largimit të Brexit, nëse do ndodhë, gjithsesi? Komuniteti Bashkimi Evropian është sot për sot tregu më i fortë që ekziston në botë. Edhe ne dim që ekonomia ka dhe fuqin. Tani, anglisht ka një shprehje të bukur që thonë që nëse nuk je në tavolinë, atëherë do të jesh në pijat. Edhe ideja është që kur ne nuk jemi
në tavolinën që merren vendimet, ndër vendimet më unikale, më vitale të botës, nëse nuk je I pranishëm në atë tavolin, atëherë nuk është se ke shumë mundësi që të vendosësh, që t'jesh pjesë atyre vendimeve. Kjo është e thjesht. Them drejtën, sonte do kisha pas se po shoh se pak a shumë, ndofta jo 100% dakord, po jemi me pikpamje të ngjashme për sa I përket Brexitit me Naimin, ndofta do të kishte qenë mirë që të kishim pasur edhe një brexiteer këtu shqiptar, por mendoj se kjo ka një domethënie të madhe. Sepse për shqiptarët është jetike. Edhe pak a shumë tregon natyrën apo pikpamjet e shqiptarëve që përgjithsisht ne na konvenon më shumë sikurse Britania të mos dalë nga Europa. Ndofta mund të na konvenoj edhe më shumë se shumica e popullsisë që janë autoktone britanik. Zoti Hasani, vetëm një mendim në lidhje me këtë çështje. Si mendoni ju, kush të jetë roli I Britanisë së Madhe pas një Brexitit të mundshëm, gjithsesi themi, sepse akoma nuk kemi arritur në përfundimin e tij? Zgjedhja është e qartë nesër. Nëse do kenë qytetarë britanik, nëse do të kanë një mundësi të qartë zgjedhje. Nëse do kenë Brexit, apo se ne do kenë një marrëveshje të rinegociuar nga një qeveri laboriste, ndoshta një koalicion progresist, I përbërë nga Partia Laboriste, Liberal Democrat, ndoshta edhe SNP, Scottish National Party, ose do të kenë Partinë Konservative, Boris Johnson, I cili agjendën kryesore dhe vetëm e asaj fshate ka pas get Brexit done. Jo vetëm do thoja, janë edhe disa pika tjera shumë të rëndësishme. Buldozeri I famshëm I zotit Johnson që çauat murin get Brexit done, pastaj sot me sa pash ka kishte përfunduar një frigorifer, po nejse. Është të gjitha anët tjera. Ndoshta është mirë të ftohet gjakrat. Ja, ndoshta po, tash I ka mbaruar të nesër të shkojmë votime, po gjithsesi, ajo që duhet të them unë, Britania vjen nga një pozitë përpara se të afrohej Bashkimit Evropian, vjen nga një pozitë kolonialiste, që ka qenë një perandoria britanike ka sunduar shumë vende dhe shumë shtete kanë kontribuar në ngritjen e Britanisë, kanë kontribuar nga Azia, nga Afrika, nga Karaibet, nga vendet ndryshme, edhe nga Irlanda, ndoshta nga çdo pjesë e Evropës kanë kontribuar, por sot jemi në një kohë kur është çdo pjesë e botës është informuar, në çdo pjesë të botës është interneti, çfarë do sot në Londër për 5 minuta merret vesh në Azi, dhe ajo që I bjen që koncepti perandorak I Britanisë një farë mënyrë ka marrë fund. Çdo ëndër e tillë për të kthyer në një perandori nëpërmjet Brexitit ka marrë fund. Zoti Hasani, nuk besoj që Anglia ose Britania e Madhe, më mirë më thënë, nuk është nuk dëshiron që vërtet të mbi sundojë se po të dalë në temat e unë them në atë që ajo që duan ata të dalin nga Europa sepse mendojnë se mund të mbijetojnë edhe më mirë pa Bashkimin Evropian. Britania është kontribuese numër 1 e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka qenë projekti I vetëm që ka bashkuar Evropën. Le të mos harrojmë se në Evropë ka ndodhur lufta parë botërore, ka filluar në Evropë, ka filluar lufta dytë botërore dhe ka qenë objekt destabiliteti për një kohë shumë gjatë. Projekti I Bashkimit Evropian e ka bërë Evropën, siç thash më parë, përparoj të ecë përpara të jetë fuqia më e madhe ekonomike, bashkimi më I madh ekonomik në botë. Britania mendon që është e pesta ekonomi në botë. Britania është një shtet I fuqishëm, është një shtet I cili jemi krenar në të cilin jetojmë dhe kontribuojmë dhe për cilin ku votojmë edhe nesër, por mendimi im është I qartë dhe I prerë që qenia në zemrët e Bashkimit Evropian, ndryshimi I Evropës
dhe me thanë nëpërmjet fqinjësisë së mirë, nëpërmjet bërjes së politikeve të gjithë bashkë, është shumë më mirë se ta shikosh Evropën nga dritarja dhe të shohësh projektin e Evropës ndoshta duke falimentuar. Britania ka qenë elementi kyç i Bashkimit Evropian dhe nuk e di si do të duket Bashkimi Evropian pa Britaninë. Shumica e nismave, një ndër kampionet më të mëdhenj ka qenë Churchilli. Pastaj mrapa mos të harrojmë se shumicën e ligjeve që janë ligje themeltare të Bashkimit Evropian, kanë qenë të sugjeruara edhe shpeshherë të dizajnuara nga britanik. Absolutisht. Përfshirë këtu edhe vetë euron, cilën nuk e mori Britania në vitet 90. Kështu që kjo nuk është se ka Unë them që le ta marrim nga ana e leave ose remain. Do ikim, do rrim. Ata që kanë votuar për të qëndruar, janë shumë të orientuar në projekti i Bashkimit Evropian. Evropa e bashkuar, Evropë e përparuar, Evropë e qytetëruar, Evropë në të mirë të qytetarëve të Evropës që shpërndan demokracinë gjithë botën. Kurse ata që mendojnë për leave, mendojnë që Britania i ka gjitha këto virtyte dhe mund ta shpërndaj atë parimet e demokracisë vetë si Britani, pa pas nevojën e Evropës. Mund të ndodhë, nuk do bëhet hataja në qoftë se nesër të dalim, por unë jam i mshaj shumë asaj idesë që një Evropë e bashkuar është stabilitet për gjithë botën. Zoti Kaçubaj, çfarë mendon se ka trigger, si thuhet, çfarë mendon se ka shkaktuar ardhjen deri në një referendum mbi çështjen e Brexit, të qëndrimit apo të daljes nga Bashkimi Evropian, pas siç thamë ndoshta mbi 40 viteve të një bashkëjetese apo të qenit një antar i Bashkimit Evropian. Unë mendoj se ka 3 arsye kryesore, ose ndofta më shumë, po ka disa arsye. Arsyeja e parë është pakënaqësia e popullit me politikat e shteteve përkatëse, sepse sa më falni, sa mirë i njeh popullsia britanike çështjet europiane ose politikat europiane, sepse për së pari njohin politikën e brendshme, pastaj do të shkojnë. Aty dua të dal. Po. Populli ndërkombët që bëjnë ose janë në Bashkimin Evropian i njeh shumë pak vendimet edhe funksionimin, madje edhe mekanizmat e Bashkimit Evropian. Por çfarë ka ndodhur? Se unë janë isa me një arsye tjetër, po me që më cite këtu, përgjithsisht, liderat shtetëror lokal, po e quajmë, shpeshherë për të justifikuar vetveten, kanë fajsuar supra shtetin që quhet Bashkimi Evropian. Madje, edhe kur tabloidet, apo gazetat tjera, apo lëvizje tjera politike pak ekstremiste, kanë fajsuar Europën, ato kanë kyçur gojen. Edhe kur nuk i kanë dalë për zot. Pse? Sepse u ka konvenuar atyre për politikën e sotme. Në politikë, sidomos në Britani, po në përgjithësi në botë, ka një shprehje, që një ditë është sa një vit dhe një vit është sa një ditë. Tash çfarë ndodh? Ato për politikat e sotme, për mbijetesën e tyre të sotme, për sondazhet e sotme, kanë lejuar, shpeshherë janë bërë edhe pjesë po e quajmë ne baltosjes ose fajsimit të Bashkimit Evropian. Edhe kjo ka qenë një ndër arsyet kryesore. Sidomos në një situatë ku popullsia lokale, native, nuk e njeh mekanizmin e Bashkimit Evropian. Kjo ka qenë arsyeja e parë. Arsyeja e dytë ka qenë, do të flasim hapur, mendoj se forcat liberale të majta janë shumë për të fajsuar për sa i përket mekanizmave të Bashkimit Evropian. Në çfarë aspekti? Në aspektin e asaj që nëpërmjet Bashkimit Evropian ose me flamurin e Bashkimit Evropian, ato kanë futur agjenden e tyre për të tetërsuar jetën lokale. Specifikisht me emigracionin, specifikisht me shumë ligje që ato i kanë maskuar me të drejtat e njerëzit, të cilat duhet ta themi troç. Deri në po mbaroj këtë, pastaj po kalojmë. Deri në një farë pike që populli lokal autokton shpeshherë ka menduar që po tjetërsohet mënyra e tyre jetesës. Me sa të drejtë? Jo me shumë të drejtë, por mjafton. Që do thotë nuk qëndron. Jo, qëndron, po jo ndofta atë shumë sa mendohet.
Më duket se kishe një pikë të tretë apo jo? Pika e tretë është globalizimi. S'do të harrojmë dy gjëra. Bashkimi Evropian ose ideja e Bashkimit Evropian është kozjatja më e madhe e pacës në Europë me njëri tjetrin. Njëkohësisht, gjatë viteve 90, me rënien e murit Berlinit, me lëvizjet e asaj që u quajt rruga e tretë ose rruga e mesme, që filloi nga Clintoni në Europë, në Spanjë edhe në Britani me Blairin, pati një zhvillim që se kemi parë kur më përpara, ekonomik. Edhe globalizimi ishte ajo ideja që njerëzit do të jetojnë më mirë, do të jenë më të kamur dhe do të kenë një jetë më të qetë edhe më të gjatë. Ajo që u gabua në shumë qeveri lokale të Europës, dhe jo vetëm, është se u harruan njerëzit e zonave të industrializuara edhe prodhuese. Dhe në vend që ato njerëz që deri dje jetonin me prodhime, në vend që ato të ritrajnoheshin për të kapur globalizimin, sepse fabrikat e tyre u quan në Bangladesh, në Pakistan, në Kinë, në Indi, e tjerë, në vend që ato të ritrajnoheshin, ato u lanë në mëshirë të Zotit. Edhe për këtë arsye, ishte më lehtë pastaj për ekstremizmat, apo për tabloidet që qisnin gazetat e tyre, që t'i bindin njerëzit se Gogoli është atje në Bruxelles. Në fakt, Gogoli është gjithkund. Po, zoti Hasani, Antoni preku edhe çështjen e imigracionit, fushën në të cilën ju jeni edhe ekspert, sepse jeni dhe avokat në Britaninë e Madhe. Si e shikoni këtë çështjen e imigracionit, pastaj do mbledhni pak dhe te globalizmi? Unë të them 3 çështje janë që sollën Brexit në Britani. 1, dobësimi i ekonomisë, dobësimi i sistemit politik dhe ekonomik në Bashkimin Evropian, si rezultat i zgjerimit ose nëse sfilitjes së këtij projekti me shtete të reja antare që ishin në stade të ndryshme, që solli pastaj edhe emigracionin masiv në Britani, që është edhe faza e dytë, i cili solli vetvetiu një pakënaqësi, ndoshta edhe pa justifikueshme, por ndoshta në mentalitet në pjesë të ndryshme të Britanisë, sikur në radhë parë, në fillim viteve 90 kishin fajin refugjat, kohët kur ishte Tony Blair kryeminist kishin fajin refugjat që vinin dhe demografia britanike po ndryshonte. Pastaj nga 2004 që mrapa në fajin në patin qytetarët e Bashkimit Evropian, këto dyja ishin 2 faktorë shumë të rëndësishëm që zgjohen pastaj që erdhën 1 milion Polakë, Romon, Bullgar. Parashikimi ishte shumë më i lartë apo jo? Parashikimi ishte me miliona më shumë, me miliona tjerë, po duhet po ta shishe një pjesë e popullatës britanike dhe duke përfshi këtu edhe mënyrën se si u transmetua kjo nëpërmjet medias, influencoi shumë publikun britanik në mënyrën se si kur vendet e Evropës që ishin në stade shumë më të ulët se Britania po vinin këtu për përfitonin shërbime sociale, shërbime shtetësore dhe gjithë sistemi i edukimit dhe gjitha po kolapsonte. Kjo solli një pakënaqësi të përgjithshme për masivitetin e emigracionit që çoi edhe rritjen e frymës të, me thënë drejtën, anti-emigracion në Britani. Kjo e cila u shfrytëzua pastaj edhe brenda luftës civile që ekzistonte në Partinë Konservative. Sa qëndron kjo, zoti Hasani, sepse duhet kemi parasysh sepse ne ose Britania e Madhe, po nëse pengon një emigracioni që do pengojë do jetë emigracioni i ligjshëm i Bashkimit Evropian, kurse emigracioni i paligjshëm ose do jetë akoma i pakontrolluar. Mbarimi i luftës botërore. Ne do pengojmë francezët, gjermanët, italianët Kjo është absolutisht skandaloze. Në shëndetësi e tre janë. 1 janë dobësimi i Bashkimit Evropian dhe kërkesa e mundësive të reja nga qytetarët e Bashkimit Evropian në Britani, që për hir të vërtetës ka pas një ekonomi të fortë gjatë gjithë kësaj periudhe ku shumë vende të Bashkimit Evropian kanë qenë afër kolapsit. E dyta ka qenë rritja e një sistemi e një ndjenje anti-emigracioni, thash në pjesën më të madhe pa justifikuar, ndoshta edhe mbështetur edhe nga elemente ndryshme medias me thanë më shumë me përkatësi të djathtë dhe ekstreme
Jo vetëm djathtas, edhe majtas. Treta po, por ekstremet. Ajo është shumë e rëndësishme që duhet të teksohesh Brexitin e ka sjell është një plag e veç kaktuar e Britanisë si rezultat i luftës civile në partinë konservative që në vitet 70 që ka ekzistuar me kryeministrat ndryshëm konservativ që nuk e kanë zgjidhur kurrë çështjen e Evropës, kanë qenë shumë euroskeptik, ka pas nga ata që kanë lviz në qendër, por shumë nga ata kanë qenë euroskeptik dhe i donte David Cameron të merrte një vendim që shpresoj dhe besoj që do ta vuaj gjithmonë. Duhet thënë se kemi edhe një lider të madh, si Mos harrojmë se konservatorët e futen tani në absolutisht shumë e vërtetë, po kjo ishte Jeremy Corbyn ka bërë fushat kundra futjes në Europë. Vazhdon edhe sot të jetë anti-europian, jo vetëm edhe sot është të paktën në rastin më të mirë është i pa vendosur, më të them. Unë pash sot sot ishte bërë përshtypje shumë në Facebook një imazh ishin nxjerr i një të riu që po qante dhe të mërsh mos më bëni të votoj këta. Këta cilët? Dhe më thënë Jeremy Corbyn edhe Boris Johnson. Okay. Ose ndoshta edhe këta partive më të vogla, por kemi shkuar një situatë që çfarë oferte jep Jeremy Corbyn, çfarë oferte jep Boris Johnson. Boris Johnson get Brexit done. Se çan do ditën që bëhet Brexit done, ku do të jemi, ke do jemi, ke do lidhemi, çfarë marrëveshje do bëjmë, asnjë nuk e di. As ai vetë po ta pyesësh ndoshta. Get Brexit done, that's a message. Well, what happens beyond? Okay. Jeremy Corbyn thot qartë, me mua, unë do të jap mundësinë, do negocioj një marrëveshje, të cilën as unë se di ç'a është, po do jetë diçka, do t'ja fusë ju në referendum, unë s'do bëj as po as jo, i si të vendosni ju, do bëhet. Dhe pastaj vjen Liberal Democrats që thotë unë do ta anulloj Brexit. Jemi në një katravuar të vërtetë që do zoti të zgjidhet sa më parë. Ne kemi Brexit Party që thotë të dalim pa marrëveshje fare, të dalim sot edhe s'ka. Edhe konservatorët thonë të dalim nëse s'ka mënyrë tjetër. Jo, konservatorët përgjithsisht. Martin, nuk është Bashkimi Evropian që na ka bërë neve, nuk janë qytetarët e Francës, Gjermanisë, të Suedisë, të Hollandës, të Belgjikës, ata që i kanë shkaktuar gjithë të plagë Britanisë që thuhet me çdo kusht të dalim nga Evropa. Zgjerimi pafund i Bashkimit Evropian, që është faktikisht një plagë që ka mbetë hapur edhe për Shqipërinë tash, po ta marrim në atë kontekst, ka shkaktuar lodhje sepse Britania është kontribusi kryesor i buxhetit të Bashkimit Evropian. Mos harrojmë se Greqia duhet të bail out. Do të thënë është dashur të rimëkëmbet, po Italia u deshte që është ekonomi shumë e madhe. Po. U deshte rimëkëmbet. Ku i marrin gjithë këto fonde? Gjermania 1, Britania kanë edhe një farë të drejtë apo jo, anglezët. E vërtet, por po mendojmë që ta bëj punën anën e Brexitit, po ashtu. Ata që mendojnë Brexiteer kanë thënë pse neve taksat tona shkojnë për të bail out. Po, se do të shikojnë edhe ne këtë garantim. Europa jugore, lindore njëra tjetra që ne pse paguajmë ne për turin me këmbë për Franca, Spanja, Greqia, Italia njëra tjetra. E kjo shkaktoi një reaksion zinxhir dhe mënyra se si u menaxhua dhe fushata elektorale e daljes Bashkimit Evropian e referendumit, qeveria kishte garantuar që të fitonte dhe tha hajt të bëjmë sa për të mbyllur një supozonte për të mbyllur një plagë të vjetër në partinë konservative, por se që shohim sot për hir vërtet ishte një fushat pothuajse e vakët apo jo, zoti Kaçubaj. Unë kam marrë pjesë gjatë fushatës goxha aktive për sa i përket fushatës së referendumit. Edhe diçka kam kuptuar aty. Historikisht, njerëzit votojnë me zemër. Fushata për referendum nga, po e thuajmë ne, establishmenti, që ishte përgjithsisht pro ndenjes në Europë, ka qenë një fushat e drejtuar trurit dhe jo zemrës. Pikërisht për këtë, mendoj u votua që dilte nga Europa, sepse ata të cilët bën fushat për dal nga Europa, shkuan direkt e në zemër të votuesve anglezë. Plus asaj, janë dy element tjerë shumë të rëndësishëm. Gjatë asaj kohe kanë votuar 3 milion njerëz, të cilët kur në jetën e tyre s'kishin votuar. As për zgjedhje lokale, as për zgjedhje qendrore dhe as për ndonjë
referendum apo diçka tjetër. Ato arriten, pra njerëzit që bën fushat për të na nxjerrë nga Europa, arriten t'i bien tamam mesit, problemit të gjërat të njerëzve të cilët nuk kishin votuar përpara, të njerëzve që nuk ishin të kyçur në diskursin politik të ditës. Edhe në vend të fushatës që bën pro-evropianet, që shiko, 2 e 2 bëjnë 4, ne na bje më mirë për xhepin ton për parat tona, ana tjetër tha jo vlla, s'na duhen parat, nuk na duhet asgjë. Le të vuajmë, por të vuajmë kryelart. Le të vuajmë, por mos të tjetërsohemi me ligjet europiane, mos të tjetërsohemi me taksat që na shkojnë për vendet europiane, mos të tjetërsohemi me miliona emigrantë që po vinë nga Azia, nga Afrika e tjerë, plus ata që janë të komunitetit europian. Edhe njerëzit thanë e dishi, më mirë kryelart, të vuajmë pak, sepse ne jemi anglez, jemi skocez, jemi welsian, jemi irlandez, kemi shekuj që pavarësisht se çfarë bëhet, ne prapë se prapë vazhdojmë, ne prapë se prapë jetojmë, ne prapë se prapë e gjejmë rrugën e duhur. Tani, unë mendoj se kjo nuk është për të hedhur tutje, por gjithashtu mendoj se Britania nuk ka nevojë të mendoj ashtu. Britania e kishte edhe ka prapë fuqinë që të ngulë këmbë dhe ta reformoj Bashkimin Evropian. Pra, nuk, edhe një herë po i kthehem asaj çfarë thash në fillim. Këtu nuk bëhet fjalë që anglezët apo skocezët apo tjerët në Mbretërinë e Bashkuar do vdesin për bukë. Absolutisht jo. Britania e Madhe, Mbretëria e Bashkuar do vazhdojë, do zhvillohet, do ecë para, edhe në një farë mënyre do ketë rimëkambje. Por Britania e Madhe nuk ka nevojë që të jetë në këtë pikë. Britania e Madhe ka nevojë që të mendojë se jo valla, ne nuk është që duam të mbijetojmë, ne duam të drejtojmë, duam të primë, edhe këtë e kanë mundësinë më mirë ta bëjnë brenda Bashkimit Evropian. Paktën nga mënyra si e shoh. Kështu që për të kthyer pyetjes, si pse ishte fushata ishte shumë e thjeshtë. Krahu Remain nuk bërit mjaftueshëm për të hyrë në zemrat e votuesve. Për fajin e kujt? Për fajin e neglizhencës së syre sepse nuk e prisnin. A ka një spektër politik apo një parti politike të caktuar e cila mund të fajsohet për mos bërin një fushatë ose një sensibilizimi të caktuar? Martin, unë jam Jeremy Corbyn edhe lufta e brendshme në Partinë Konservatore. Absolutisht. Të dyja të bashkë. Frika nga humbja e elektoratit në këto parti tjera. E qartë, po. Britania nuk kishte nevojë që të fuste në manifestën e tyre, Partia Konservative të fuste referendumin për daljen nga Bashkimi Evropian. Ishte një luftë e brendshme që zhvilloheshe me vite. Margaret Thatcher nuk ishte a që zoja ta bante, gjithë kryeministrat që vinë Tony Blair në kryeministrat më të suksesshëm në Britani nuk e banin gjë të tillë. Edhe çdo predecesor. Do të thënë se kishte një presion. Nuk kishte që të jepë i fund një herë mirë gjithë absolutisht, por zërave skeptik brenda partive të ndryshme, jo vetëm konservatore. David Cameron e gjykoi shumë keq situatën në luftën e brendshme. Asnjë kryeminist konservativ nuk nga lufta që nga momenti që shkryer Bashkimi Evropian, që ka hyrë faktikisht Anglia në Bashkimin Evropian, deri atë ditë nuk ka pas një kryeminist që ka pas mundësinë me marrë një vendim të tillë. Ky mori një vendim sepse ndoshta ju duk atij që është rak, por një vendim që sot ka pasur do të ketë pasur shumë të rënda. E tha të kënaq partinë time, të fusim manifesto, nëse fitojmë do ta bëj referendumin. Atëherë ai ngeli aty se ishte manifesta është që dim është, si më thanë, programi ai e përtonte në mandatin e dytë, jo të parin, se absolutisht sigurohet një mandat të dytë të bazuar mbi absolutisht do fitonte se ai do fitonte dhe jetonte se kishte fituar, kishte hedhur poshtë çështjen e Evropës, por ishte një miskalkulim i jashtëzakonshëm katastrofik që cilin e provojmë me gati 4 vite tani. Ajo që ishte shumë e rëndësishme është që
ka qenë po ashtu edhe Jeremy Corbyn, kur u ba gjatë kohë, I fushatet do nga ana dia apo do të shprehuar. Fushat. Mendoni vetëm momentin kur ai doli në televizor dhe pyesin, ishte në Sky News mos gaboj, kur e pyeti gazetari tha, ku është ta zemra jote në referendum? Nga 1 deri në 10, ku është zemra jote në referendum? Ai tha 7, ndoshta 7.5. Në atë moment unë kam kuptuar që referendumi ishte I humbur. Që dalja Leave do fitonte. Kur lideri I opozitës thotë që unë zemrën kam 7 deri në 7.5, çfarë do bëjmë shtetësit? Edhe kjo I dha atë katastrofen, dha atë vendim, por sido që tjetë Britania është plus kemi edhe mos harrojmë se kemi ngritjen e populizmit nëpër Evropë. Shumë qeveri, megjithëse tash I duket se ka rënë qetësi se kanë parë se premtimet populiste nuk sjellin askund. Ngrihemi ku në establishment, nuk është po Evropa ose kapitalizmi nuk mund të jetojë pa një farë establishmenti. Populizmi është fitimtar në vende socialiste, komuniste, e kemi parë atë kur partia u heq të populli ndek mbrapa. Nuk është një sistem I tillë. Në Britania është vend kapitalist, edhe kështu do mbetet gjithmonë. Una është që... Po është në rise populizmi, në ngritje apo jo? Po kjo Jo vetëm në Europë është në rënje. Në Europë, zgjedhjet e fundit kanë treguar se është në rënje. Po në Amerikë populizmi ka një rritje fantastike ekonomike me Trumpin. Populizmi po them. Po, aty, shiko. Trump është president populist, jo president I karrierës. Gjithçka ka lidhje me ekonominë. Në Amerikë për momentin ka një rritje fantastike ekonomike. Edhe pse fatkeqësisht mendoj se shumica e kësaj rritje është një flusk që e ka fillimin nga Wall Street, pastaj shkon në rritjen e dhënies borxh që kanë bankat, pastaj lëvizet ekonomia e ndërtimit edhe shtëpijave pra imobiliare, pastaj kthehet në prodhimtari dhe në fund kur të vijë koha që të shkoj prapë tek Wall Street, ndofta në një mandat dytë të Trumpit, ose biles mbasi tik Trumpi, atëherë do I mbesi në dorë bombja dikujt tjetër kur vin, sepse do shohin se kjo ka qenë një rritje flusk. Dhe por populizmi është në rritje për këtë arsye. Edhe kështu them që Donald Trump, zgjedhja Donald Trump si presidenti I Shtetit Bashkuar të Amerikës ka sjellë një çoroditje të politikës botërore, sepse është shumë e vështirë për politikanët e Bashkimit Evropian, sepse ai po lufton projektin evropian, thotë që dilni nga Bashkimi Evropian, dilni, Boris Johnson is a good guy, get out of it, you do great deal, fantastic deal. Është shumë e vështirë për politikan tradicional të Evropës të merren me një politikan si Donald Trump që nuk ka problem asnjë gjë. Çdo gjë nuk ka problem për te. Çdo gjë çfarë si çfarë thotë është sensacionale. Po por zgjedhjet e fundit kanë treguar se në Europë populizmi është në rënje. Absolutisht. Po se e kanë se populizmi nuk ka sjell asgjë përveç se shkatrim të Evropës. Megjithëse ka një rritje të krahut të djathtë, që është I shëndosh në sensin e mirë. Krahu ekstrem është problem. Që është krahu I shëndosh, jo ekstrem. Në Austri, në shumë vende tjera, ka një rritje të qartë. Zoti Kaçubaj, përveç të tjerave, fushata zgjedhore është e përqendruar edhe në çështje shumë të rëndësishme, do thoja si shëndetësia, strehimi, mjedisi, ndryshimet klimatike e tjerë. A mendoni se këto të fundit mund të blihen në hije nga tema e nxehtë e Brexit, pra votuesit votojnë më tepër atë parti me të cilën përputhen më tepër në çështjet e Brexit, pra të daljes apo të qëndrimit në BE, sesa për çështje madhore apo të rëndësishme të vendit? Fatkeqësia e këtyre zgjedhjeve është se po mos ishte çështja e Brexitit, Partia Konservatore do të fitonte tejet bindshëm, sepse nëse shikon manifestin e tyre, janë programe të cilat do jepnin një shtytje ekonomike. Kaq të fortë Britanisë, sa ndofta se kemi parë qysh në kohën e Blairit. Ndofta edhe më parë. Por duke pas parasysh se çështja kryesore edhe boshti I gjithë kësaj është Brexiti. Biles, unë jam I mendimit që Boris Johnson ka bërë diçka shumë të mirë me shpalljen e zgjedhjeve. Biles ndofta duhet ta kishte bërë edhe më herët, sepse vendi duhet lëviz. Nuk mund të kemi
një ngrirje të jetës politike. Unë nëpërmjet punës ditore që kam në takon shpesh me taku njerëz lider të industrisë dhe të biznesit anglez, të cilët janë 100% pro-europian, por sot kanë arrit në atë pikë që thonë, e disi, nuk ka rëndësi, si dolem, si hym, ne duhet të lëvizim, nuk mund të rrim këtu. Vetëm se do të ndërpres pak, sepse Boris Johnson i shpalli zgjedhjet e parakohshme vetëm si pasojë e dështimeve të tija për të pasur përkrahjen e parlamentit. Duhet ta kishte bërë më herët. Kur nuk e di se kur mund ta bënte se sapo ishte faktikisht Martin, unë jam me atë që unë faktikisht e kam bërë Republike përpara edhe se kam kandiduar për Partinë Liberal Democrats, por unë mendoj se ndoshta marrëveshja ose mbështetja që Joe Simpson, kryetari i Partisë Liberale Demokrate, i dha Boris Johnson, ndoshta i dha një deg ulliri për të kapur dhe ra dakord që zgjedhjet të bahen dhe jemi në këtë moment që jemi sot, por unë kam qenë mendimit që po të vazhdonte një situatë e tillë, kam përshtypjen se më mirë se sot Boris Johnson do ishte detyruar që të lëshonte pellet, kishim një referendum dytë edhe pas zgjedhje fare. Sepse kishte arrit në atë pikë që s'kishte nga shkonte, po opozita e kishte rrethuar në mënyrë të tillë që as mund dilte, as mund lvizte. Po që ti bëhet një pyetje pak a shumë me zotin Kaçubaj. A mendon se gjithçka tjetër do lihet në hije për hir të Brexit në këtë zgjedhje? Sepse edhe zgjedhjet në vërtet janë për Brexit. Martin, nuk ka asnjë iluzion. Jam plotësisht i qartë, këto zgjedhje janë zgjedhje Brexit ose Remain. Pavarësisht udhëheqësit që ka Partia Laboriste, njerëzit do të rallin, do të afrohen, do të harrojnë se kush është udhëheqësi, se kemi një opsion shumë qartë. Ndoshta Labour nuk është 100% qartë, po të paktën ata po shkojnë rrugës deri në referendumit dytë. Conservatives get Brexit done. Kush është me Brexit, kam përshtypjen se tani do të ketë rreshtim drejt Brexit, jo rreshtim drejt partisë. Realizmi. Absolutisht. Atë zoti Kaçubaj, do t'ju drejtoja një pyetje. Për këtë duhet votojnë shqiptarë që jetojnë në Britaninë e Madhe edhe pse sipas jush? Në çdo mundësi që më është thënë, e kam shprehur se është pak egoiste, por edhe etnike, pikpamja ime për sa i përket Brexitit. Sepse unë jam i mendimit që autoktonët britanik, si dolëm, si ndenjëm në Europë, do mbijetojnë, do kalojnë disi, nuk do vdesin. Por, si komunitet shqiptar, unë jam i mendimit se ne do t'jemi një ndër viktimat e para nëse do t'ketë një Brexit. Për një arsye shumë thjeshtë. Ne dim se këtu janë arritur disa norma të diskursit politik edhe publik. Çfarë do që të ndodhë, nëse do duhet të fajsohet dikush, shumica e medjave, shumica e politikanëve dhe njerëz të platformës opinionit publik, nesër nuk do mund të sulmojnë aq shumë njerëz të një farë përkatësie fetare, një farë përkatësie racore, etj. Por ne jemi mësuar ndër vite që shqiptarët të jenë të sulmuar vazhdimisht në media, në tabloide, por edhe deri në vendin e punës. Edhe mendoj se për ne kjo do të jetë një humbje shumë e madhe, do të jemi viktimat e parë. Prandaj, pavarësisht programeve që kanë në manifestet e tyre partitë të ndryshme, shqiptarët duhet të kenë diçka parasysh, sepse më mirë për ne do të jetë sikurse ne të vazhdojmë të rrimë në Europë. Edhe ne do të jemi një ndër viktimat kryesore ose të parë. Dhe me këtë do të identifikohen për këtë çështje? Unë mendoj se ka dy rrugë. Një, duhet që të shohin partitë të cilat janë kundër Brexitit ose të paktën për një referendum dytë. Edhe e dyta, ka për shembull në Partinë Konservatore, edhe pse Boris Johnson ka bërë çmosin që kandidatët që ka paraqitur pranë popullit të jenë njerëz që janë për Brexit, në fakt ka shumë prej tyre që në një situatë tjetër ato po t'u jepej mundësia nuk do të ishin për Brexit. Kështu që nëse vjen puna që të votohet nesër,
edhe ke në një zonë elektorale, ke një kandidat konservator që ti e di se është kundër daljes nga Europa, pse jo? Por kryesisht ne duhet si komunitet, ne na konvenon shumë më shumë sikur se t'jemi në Europë. Ju me eksperiencë që keni ka ndonjë kandidat apo Absolutisht. Edhe nga ana konservative? Absolutisht që ka nga ana konservative. Se do të kemi parasysh se Boris Johnson do të ketë zgjedhur me pikmëri ata që janë në fakt pro daljes nga Europa dhe kam këtë frikë, prandaj po ju pyes. Ne duhet kemi diçka parasysh. Fatmirësisht Britania është nëna e demokracive moderne botërore, nëna parlamenteve botërore. Edhe përkundër vendit nga vim, njësh i partisë këtu nuk është diktator. Edhe partia këtu ka një peshë marramëndse. Ka një peshë marramëndse, plus pastaj kemi disa faktor tjerë. Partia konservatore ka njerëz që janë mbështetës donator të fuqishëm që duhet t'i dëgjoj. Partia laboriste ka sindikatat. Do thënë të janë të varur nga dikush. Absolutisht. Çdo politik. Pra, partia ka shumë rëndësi, edhe për këtë arsye Boris Johnson nuk ka pasur mundësinë që të largojë të gjithë ata që mund të jenë të lëkundër, ka kuptim kjo. Ose që janë prerësi, por nuk e thonë për hir të partisë, nuk e thonë se ne jemi për të ndajë njërën Europë. Zoti Hasani, kishte diçka për shtuar, duket? Unë do të drejtohesha me këtë rast nëpërmjet ALB UK TV, do të merrsha mundësinë, do të përfitoja mundësinë që t'ju bëjthirrje komunitetit shqiptar në Britani, që është faktikisht një komunitet në rritje, një komunitet i madh. Dhe ka shumë qytetar shqiptar britanik që i drejtohen nesër kutive të votimit. Nuk duhet harrojmë se nga kemi ardhur, kush jemi dhe ku jemi. Ne kemi ardhur në Britani si emigrant, si refugjat. Britania na ka hapur krahët, na ka dhënë të drejtat që nuk i gjetëm në vendin tonë. Shqipëria është një vend që ka 29 vite që aspiron për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, një klubi që qeveritë të tëra kanë investuar shumë për të bërë pjesë, pavarësisht se nuk kemi inkuadruar akoma. Ne shqiptarëve na intereson një që të jemi pjesë e Evropës, na intereson që Shqipëria të afrohet dikur në një Evropë të fortë, në një Evropë që konkuron gjithë botën, ku Britania është kontribues kryesor dhe ndryshon ligjet politike, ndryshon sjelljen ekonomike, kulturore, ligjore, sociale dhe politike brenda nga zemra e Evropës dhe jo duke u larguar prej saj. Brenda përgjegjësive të Evropës dhe jo duke u larguar prej saj. Elementet ekstremist në çdo vend të Evropës përfshirë në Britani nuk kanë vend. Për mendimin tim, votimi për një koalicion pro-Remain, pro-qëndrimit Bashkimit Evropian për mua është zgjidhja më e mirë. Qartë, faleminderit. Zoti Hasani, sa të shqetësuar janë shqiptarët që të kthehemi edhe një herë çështjeve që të prekën pak edhe çështje të tjera përveç Brexit. Sa të shqetësuar janë shqiptarët për çështje të tilla siç i përmendëm më sipër, siç janë shëndetësia, strehimi, por edhe një ndër gjërat shumë shqetësuese është edhe kriminaliteti, sidomos midis adoleshentëve që është kthyer pothuajse në një ankth për shumë familje në Britaninë e madhe, krimi mes adoleshentëve. Çfarë mendoni, sa të shqetësuar janë shqiptarët? Megjithatë duhet të thënë, dua ta theksoj sepse nuk kemi të dhëna mbi kriminalitetin mes adoleshentëve tek shqiptarët, por kemi mase mbi 1 ose 2 viktima kohët e fundit, vitet e fundit në komunitetin shqiptar. Partia Laboriste dhe Jeremy Corbyn po përpiqet me çdo kusht që ta largojë vëmendjen nga këtë Brexit done e Boris Johnson. Ne nuk mund të jetojmë Brexit, nuk mund të ham Brexit, nuk mund të prim Brexit, nuk mund të zgjohemi mëngjes vetëm Brexit, shkojmë me fjet vetëm Brexit. Brexit efekton, por ne jetojmë për ditë, shkojmë punën tonë për ditë, jetojmë jetën tonë sociale, jetën tonë aktive në punë, në jetën e përditshme, në profesion që kemi, dhe si rezultat i kësaj problemet më të ndryshme janë neglizhuar që nga 2016 deri tash, ku qeveri konsekutive, njëra pas tjetrës konservative, kanë dështuar deri sot të merren me problemet kryesore përveç kryefjalës Brexit dhe fundin e fjalisë Brexit. Problemi housing është problem shumë i mbret. Problemi i NHS,
në kohën 98-99 kur kemi ardhur neve, mund të kesh prit ndoshta edhe 20 orë, 30 orë ke prit për me për në spital, për të accident emergency, për të parë nga një doktor. Mbrit më një kohë që ke prit nga 2-3 orë. Tash është bërë prapradha pritet njerëzit i pa fotografitë e fëmisë duke i shtrirë në tokë, sepse nuk kishte doktor për ta parë, nuk kishte vend, nuk kishte shtretër. Kjo është këta janë problemet e kriminalitetit, vrasje për ditën Londër, këta janë probleme që janë rezultati underfunding, mos financimit të qeverisë, projekteve, financimit të policisë, të probation, kjo është edhe një shqiptimi atyre që duan të dalin nga Bashkimi Evropian, apo jo? Jo, kjo është, mund të interpretosh si duash, por një tjetër, qeveria ka harruar për mendimin tim qeveria ka harruar çdo anë tjetër të funksionimit të shoqërisë britanike dhe është obsessed me Brexit. Okay. Get Brexit done. Mos harrojmë diçka. Po. Ky vend, po dalim edhe një herë nga fillimi. Ky vend vjen nga një krizë super e thellë ekonomike e 2008-s, që është pasojë e 2-3 faktorëve. Një, keq severisja nga fundi i qeverisjes laboriste. Pra keq menaxhimi i fundit. Tony Blair e ke fjalën? Tony Blair edhe Gordon Brown. Kryesisht Gordon Brown, apo jo, më falni. Gordon Brown ishte ministri i Thesarit, kështu që në qeverinë e Blair. Në qeverinë e Blair. Okej. Kjo është e para. E dyta pastaj është kriza me edhe fluska e borxhdhënieve. Kryesisht në Amerikë, po që shkaktoi borxhmarrjeve. Të dyjat, që shkaktoi një dallë goxha të fuqishme, edhe Partia Konservatore u desh që të rrullte në mënyrë marrëmendse fondet edhe shpenzimet e qeverisë. Do të thënë se ishte edhe një krizë globale, nuk është se ishte kryesisht e shkaktuar apo e pësuar vetëm nga Britania e Madhe. Mund të them se qeveria konservatore, si e para e koalicionit me liberal-demokratët, pastaj edhe këto tjerat mbrapa, kanë bërë një punë goxha të mirë për sa i përket shpenzimeve dhe borxheve të shtetit. Por ne duhet të kemi parasysh sepse ti mund ta menaxhosh mirë portofolin tat, por nëse njerëzit jetojnë me keq, kanë shërbime me të këqija, ajo nuk ka rëndësi për njeriu normal që do të jetojnë. Kështu që barashkat e një qeverie liberale i hangri një qeveri konservatore që fatkeqësisht mendoj se ndodh shpesh. Edhe do thosha kështu që kumullat i han liberale dhe dhëmbët u bien konservatorëve. Edhe pavarësisht gjithsaj gjirulldiet jashtëzakonshme që kanë ndodhur 3 vite e gjysmë, ekonomia britanike për hir vërtetës punësimi ka qenë në nivele të stabil, larta, ekonomia nuk ka psuar rënien përgjithësi, pavarësisht lërnies së vlerës. Por kemi parë food banks, që nuk kemi parë që nga lufta e dytë botërore. Por jo në kjo është vetëm për një arsye, sepse ne akoma nuk e kemi shijuar full scale, të plot, çfarë është Brexit. Që ti kthejmë edhe një çështjes me shqiptarët. Ku gjenden shqiptarët britanikët në gjithë këtë sagën e Brexitit dhe si ndikon në komunitetin shqiptar një dalje nga Bashkimi Evropian, një dalje mundshme nga Bashkimi Evropian sipas jush? Unë kam shumë shqiptar që telefonojnë, kam emision të veçantë në ALB UK TV që janë shumë shqetësuar, kam në zyrën time që telefonojnë për ditë njerëzit çfarë do ndodh me Britaninë qofse nesër qeveria Boris Johnson është kryeministër me shumicë të madhe parlamentare dhe me votat i ka siguruara për dalë Brexit. Nëse do kemi marrëveshje, do ketë një situatë turbulluese ku do të jetë pak e disorientuar situata, por shpresoj që me marrëveshje çështja e qytetarëve bashkëshqiptar dhe gjithë atyre qytetarëve tjerë të Bashkimit Evropian që jetojnë dhe punojnë në Britani të zgjidhet. Është në qoftë se mund të ndodhi ajo që edhe dalim edhe pa një marrëveshje në fund vitit 2020, përfundojmë pas një marrëveshje, do të jetë katastrofike, besoj shumë më shumë për qytetarët e Bashkimit Evropian, përfshi edhe shqiptar që janë me pasaporta të vendeve të Bashkimit Evropian, që kanë bërë jetën e tyre, kanë krijuar familjet e tyre, janë shkolluar, janë edukuar, jetojnë të me vite, ndoshta me 10 vite këtu, edhe pa pritmas ndjen pa dëshiruar këtë vend.
ne do të bëjmë çmos qeveria, çfarëdo qeveria që të dalë nga zgjedhjet e ditës së nesërme, duhet të sigurojmë me çdo kush qytetarët e Bashkimit Evropian se ata janë të mirë pritur këtu. Ata që kanë ardhur këtu duhet që qëndrojnë këtu dhe të fitojnë lejen e qëndrimit dhe të vazhdojnë jetën si neve. Njëjtën gjë. Kriza, konfuzioni është i jashtëzakonshëm. Qartë. A mund të ketë ndonjë pasojë pozitive dalja nga Europa për shqiptarët dhe për sa i përket çështjes së migracionit me që jeni dhe i kësaj fushe, mund t'ju pyes si pasojë e daljes nga Europa, a mendoni se mund të ketë edhe ndonjë amnisti ku mund të përfitojnë shumë emigrantë të paligjshëm në Britaninë e Madhe duke përfshirë edhe një pjesë të shqiptarëve mbase? Tre gjëra. Një. Ata që donin Brexit donin maksimum zbritjet e migracionit. Qartë. Një amnesti me qindra mijëra vet, me 1 milion vet, nuk e dia të përballonte Boris Johnson kryeminist. Absolutisht. Dhe shpresoj se ai ka thënë vetë që do ta baj. Radhë dytë, për sa i përket Shqipërisë në veçanti, Michael Gove, gjatë fushatës që ose mani mend, gjatë fushatës për referendumin, u tallë po tha, ne mund të bëjmë tregtit lirë dhe me Shqipërinë. Shpresoj të jetë vërtet nëse është, le ta bëjë një tregtit lirë drejt për drejt, marrëveshje tregtit lirë siç po bën me Amerikën, ta bëjë edhe me Shqipërinë. Në veçantë. Shpresoj se këta politikanë nuk mund të tallen kështu. Sepse ai e përdorin Shqipërinë se mund të absolutisht vetëm për ana si tallje më shumë se sa për nuk e di, nuk kemi diçka parasysh. Duhet kemi parasysh. Sa i përket beneficioneve edhe të Shqipërisë si shtet. Jo të ne shqiptarëve këtu. Po dhe shqiptarëve këtu mund të krahasosh të dy? Po dal edhe aty, po me që mora shkas nga Naimi. Për sa i përket asaj punë, ne duhet kemi diçka parasysh. Rruga e vetme në të cilën duhet të synojë të përshkojë Shqipëria është drejt Bashkimit Evropian. Në një situatë të tillë, Bashkimi Evropian nuk do ja lejonte Shqipërisë marrëveshje të cilat i japin përparësi Britanisë së dalë nga Europa dhe jo Bashkimit Evropian. Sepse Bashkimi Evropian ka pas fuqi të bëjë diçka të tillë me shtete shumë më të forta se sa Shqipëria. Po flasim këtu Kanadan, Japoninë, shumë vende tjera. Tani imagjino se ç'mund të bëjë me Shqipërinë. Kjo është një. Absolutisht. S'po hym pastaj tek mini Schengeni i Ramës dhe Vučićit. Por ne po flasim që të mbetim me aty. Ne të flasim për sa i përket marrëveshjeve shqiptaro-britanik. Kjo nuk do lejohet, sepse përse Bashkimi Evropian ka qenë kompakt në gjithë negociatat me Britaninë. Ne duhet kemi diçka parasysh. Suksesi i shëndosh i Britanisë jashtë Europës nuk do lejohet nga Bashkimi Evropian. Ato do bëjnë çmosin, jo me një natë, por nga interesi i tyre. Po sepse për sa i përket marrëveshjeve tregtare, ato do vënë për para gjithçka e interesin e tyre. Sepse është shumë e thjeshtë, nëse Britania arrin një sukses të papritur, atëherë do ketë edhe shtete tjera të cilat do kërkojnë të dalin. Po, më fal, po kjo është e padrejtë nëse Europa do mundohet me një mënyrë sabotazhi apo mënyra të tjera. Të pengojë Anglinë. Absolutisht. Europa vazhdoi në rrugën e saj vetëm që mos bëhet një shembull për të dalë edhe shtetet tjera nga Bashkimi Evropian, kjo do ishte e padrejtë apo jo? Është drejta e saj nga ligji dhe Zoti që të shikojë interesin e vet. Edhe në çdo negociat tregtar. Pa ju futur në hak. Absolutisht në hak. Por ajo do shikoj interesin e vet. Të marrim shembullin e Shqipërisë. Nëse Anglia apo Britania në përgjithësi, Mbretëria e Bashkuar, ka marrëveshje të cilat i japin mundësi më të mira bizneseve apo tregtisë britanike se sa një biznesit francez, pse ka interes Europa që ta lejojë atë? Absolutisht jo. Pra nuk është të hyjna. Tash për sa i përket shqiptarëve, me që përmendet shqiptarët. Por i përsëris. Në kohë krizash, pra për sa i përket Brexitit, ka shumë mundësi që nëse ne dalim, sidomos nëse dalim pa një marrëveshje, njerëzit të cilët kanë votuar për të dalë, do të jenë viktimat e para, për sa i përket autoktonëve. Problemi i dytë do të jetë uniteti i Mbretërisë së Bashkuar. Ka shumë mundësi që të dalë
Skocia, pastaj të ndiqet nga... Do prek të temë pak më pas. Vetëm shpejt lutem. Ka shumë mundësi që të ikë edhe Irlanda, e Veriut, e tjerë. Por, për sa i përket komuniteteve tjera, në kohë krizash, janë komunitetet të cilat janë më vulnerabel që vuajnë më shumë të parat. Edhe nuk ka komunitet më vulnerabel se sa që jemi ne shqiptarët. Pse? Ne nuk jemi në numër aq të madh sa të mund të vendosim se kush i vogël apo absolutisht, se kush mund të votojë. Unë mund të them diçka, në censusin më të madh që është bërë në këto vitet e fundit në Britani, në 2011-s, vetëm 13.000 sa vet janë të regjistruar rezident britanik të lindur në Kosovë ose në Shqipëri. Kjo është dyja bashkë. Kjo është një numër shumë i vogël. Mund të ketë tjerë që kanë dhënë emrin e qytetit ku kanë lindur, por për sa i përket shtetit, Kosovës e Shqipëri janë vetëm 13.000 sa veta. Kjo është një gjysmë lagje. Paktën në këtë sensus na kanë bashkuar si komb dhe jo si shqiptarë kosovarë si njerëz një. Është marrëgjuha, prandaj, është marrëgjuha. Një, e dyta, duke qenë komunitet që nuk kemi peshë elektorale, duke qenë komunitet që nuk kemi ndonjë peshë të madhe financiare, duke qenë komunitet që nuk kemi ndonjë peshë simbolike për sa i përket një feje ose një race, edhe duke qenë komunitet që nuk vim nga një shtet të cilit biznesi apo siguria britanike ja ka nevojën, siç mund të jenë vendet arabe apo vendet tjera, ne jemi expendable, se s'po më vjen tani. Si do që t'jemi. Prandaj është më mirë për ne që të rrim në Britani, të rrim në Europë, edhe të votojmë për njerëz që duan të na bajnë në Europë. Anton, por pyetja mund të jetë për secilin nga ju. Me që po flisim edhe për një farë benefiti, ndërthojza të paktën, ose një benefiti të mundshëm nëse një Brexit do të ndodhë. Mund të themi që Shqipëria e ka si strategji të hershme adherimin në Bashkimin Evropian dhe për këtë bie nuk ka rrugë tjetër. Që gjithë dakord. Okej. Aty mendojmë se do të ndodhë edhe Bashkimi i Shqiptarëve apo jo mes shqiptarëve të Shqipërisë, të Kosovës, vetëm që ta përmendoj zoti Hasani, edhe të Maqedonisë apo të trojeve të tjera. Si mendoni, siç e thash, kjo pyetje mund të jetë për secilin nga ju ose për të dy ju, medaljen e Britanisë, pra me ndodhjen e Brexit edhe një Europë ndoshta disi më të dobët, a mund të linjë një ide për një bashkim të shqiptarëve dhe të trojeve shqiptare për jashtë bashkimit evropian? Nuk ka shans. Vetëm që të marroj, dhe po çesë ndodh, a është në të mirën e shqiptarëve apo do të ishte një problem për rajonin? Si e mendoni, a mund ta shkaktojë këtë Brexiti? Nuk do të ishte problem për rajonin, por për shkak të geopolitikave që ekzistojnë, nuk ka shans se shqiptarët të bashkohen jashtë komunitetit evropian. Sot për sot. Një. E dyta, nëse, pra si doli, si nuk doli Britania nga Europa, unë jam i mendimit se shqiptarët do ta kenë tejet të vështirë rrugën drejt Europës, edhe duhet kuptojmë diçka. Pa u bërë Shqipëria e ngjashme me vendet europiane, ne nuk do të hyjmë në Europë. Pa i parë mbas kangjellave të burzeve, politikan që kanë 30 vite majtas djathtas, që na vjedhin dhe vazhdojnë të na vjedhin edhe në vrasje, siç bëjnë në vdekje. Nuk dua të kundërshtoj në këtë pikë, nuk dua që të dalte politika shqiptare shumë, pavarësisht se mund të ndakojë më shumë. Nuk do ndikoj as për mirë as për keq. Do të thonë që ju mendoni se bashkimi i shqiptarëve edhe mënyra vetëm e bashkimit i shqiptarëve është brenda bashkimit evropian. Po për ju zoti Hasani? Siç e thash, ndoshta edhe më herët në emision, Bashkimi Evropian ka qenë më projekti më ambicios që ka siguruar progresin dhe bashkimin e Evropës dhe pas luftës dytë botërore, që ka lënë me miliona viktima, ka qenë një projekt që ka marrë paqen, një projekt që ka garantuar stabilitetin dhe solli dhe bashkimin e kontinentit ton, ku gjysa e saj vuante në regjimin staliniste. Britania dhe Margaret Thatcher ishte vendimtare në atë kohë për rënien e komunizmit. Britania, për mendimin tim, nuk duhet t'i largohet përgjegjësive në Evropë, duhet jetë në zemër të Evropës dhe të bëjë ndryshimin nga brenda, jo nga jashtë. Një projekt bashkimi Evropian për mua do të jetë projekt shumë i cunguar dhe i gjymtuar
me largimin e Britanisë si kontribucja kryesore ndash financiarisht, ndash nga ana demokratike e ligjore si shteti me njëra ekonominë më të forta, shteti me një sistem ligjor dhe demokracie të fortë, funksionale, dhe po të largohet Britania nga ky projekt, dhe thot një mënyrë dështimi fort i Bashkimit Evropian, që do jap një sinjal edhe shumë të fortë Shqipërisë. Si mund të bashkohen shqiptarët dhe ku mendoni ju se mund të bashkohen shqiptarët? Edhe i jep një sinjal shumë të fortë Shqipërisë që dëmtimi i fortë i Bashkimit Evropian dëmton edhe interesin kombëtar të shqiptarëve. Shqiptarët bashkohen me zotin Anton që shqiptarët kanë 29 vite që kërkojnë tonë që e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Në bashkimin e një projekt vlerash, lirie dhe demokracie kur politika shqiptare. A do shqiptarët një bashkim të domosdoshëm qoftë brenda Evropës apo jashtë Evropës, sepse kohët e fundit kemi parë edhe një rejection, një refuzim të Shqipërisë nga ana Bashkimit Evropian për një arsye ose një tjetër. Bashkimi shqiptarëve tashmë, Martin, bashkimi shqiptarëve tashmë është real. Shqiptarët janë bashkë Shqipëri, janë Kosovë, janë kudo, bashkimi... Po në shtetet ndryshme ama. Një mur, po të shikosh shtetet e Bashkimit Evropian del nga Franca në Belgjika se din kush kufiri. Apo jo? Sepse është një projekt i përshtatshëm. Nga Kosova në Shqipëri nuk ka ndaj kufi. Nga Maqedonia në Shqipëri ndoshta ka ndaj kufi, por në përgjithësi qytetarët shqiptar, bashkomasit tanë në shtetet ndryshme që janë Zotë Hasani, kemi një kryeminist në Shqipëri, një kryeminist në Kosovë, një kryeminist në Maqedoni, në një shtet ku shqiptarët janë shtet formos. Do të vija aty që në mënyrë që mos të kemi edhe një herë, plaga shqiptare ka 100 vjet që ekziston. Shqiptarët janë darë në shtetet ndryshme për 100 vjet, jo për qefin e shqiptarëve, por me detyrim konferencat ndryshme për shije ku jemi neve. Sa më shumë që të largohen shqiptarët endres europiane, aq më shumë instabiliteti i Ballkanit dhe i Evropës mund të jetë në rrezik. Të thënë, edhe ju përputheni me mendimin se Bashkimi Shqiptarëve duhet të mund të ndodhë brenda Bashkimit Evropian. Jo, mund të ndodhë, s'do më thënë se duhet, ma mërë mendja. Po thoni se duhet. Po ideja është se këto janë kushtet, nuk ka kushtet tjetër, ne duhet jemi realistë. Për momenti, po në kushtet të reja të krijuara, Bashkimi Shqiptarëve do të thonë që mund të krijohen nga një dobësim i Evropës, kjo ishte pyetja ime, megjithatë do lëvizim. Dobësimi i Evropës do të japi mund të japi shkak dëmtimit të interesave të përgjithshme të gjithë kontinentit tonë që mund të shkaktoj edhe probleme serioze për sigurinë evropiane dhe botërore. Ju të dy jeni në shtaç para shumë kohësh pas luftës botërore, ka ba 2 lufta botërore kanë plasur në Evropë. Stabilitetin e ka garantuar projekti shumë ambicioz i Bashkimit Evropian. Do i kthehemi përsëri politikës së vendit këtu në Britani. Ju të dy jeni në marrëdhënie të ngushta dhe njihni shumë mirë komunitetin shqiptar. Me cilën, zoti Hasani, mendoni ju se me cilën parti politike identifikohen më tepër shqiptarët këtu në Britani? Për hir të vërtetës, një fakt që është historik tashmë është shqiptarët kur kanë ardhur rreth viteve 90 gjatë luftës së Kosovës dhe kontributi i qeverisë atëhershme i Tony Blair dhe qeverisë laboriste, një për luftën Kosovë, 2 dhe për pritjen e refugjatëve dhe kujdesin që kanë treguar në mënyrë që të gjithë refugjatët që kanë ardhur nga Shqipëria ose nga Kosova të komplet të inkuadrohen dhe të trajtohen si qytetarë të britanik, ka qenë kontribut i partisë laboriste dhe i kryeministit Tony Blair. Kjo është një fakt historik. Për te ngjyrimeve politike, Partia Konservative po ashtu ka zbatuar për hir të vërtetës një linjë që gjithmonë ka mbështetur shqiptarët për inkuadrimin e tyre dhe pavarësisht dikush më lart, dikush më shumë kriminal kanë ekzistuar gjithmonë dhe ekzistojnë dhe do të ekzistojnë pavarësisht çfarë do qeverie që do të ketë në Britani. Kontributi duhet njihet dhe shqiptarët duhet jenë mirënjohës një Britanie që kishte dyert e hapura nëpërmjet Evropës. Kështu që çdo mbyllje dhe çdo largim ndaj interesit përbashkët evropian për mua do ishte largim nga interesi shqiptar. Nëse mund po flas diçka për sa i përket kësaj. Historikisht në shumicën e vendeve të botës,
vendeve të zhvilluara, emigracioni, ose njerëz janë emigrant, përgjithsisht janë mbështetës së partive të majta ose liberale të vendit ku ato kanë emigruar. Për vetë faktin se partitë liberale janë më të hapura ndaj emigrantëve. Një. Shqiptarët tradicionalisht, siç tha Naimi, kanë qenë mbështetës të Blerit, kryesisht për mbështetjen e çështjes shqiptare, sidomos me Kosovën. Edhe e dyta për sa përket pritjes së shqiptarëve këtu në Britani. Por mos harrojmë se sot, edhe pse është e vërtetë që shqiptarët janë kryesisht mbështetës të Labour, ajo mirënjohje ose ai borxh që ja kemi Blerit, mos harrojmë se Jeremy Corbyn nuk është Bleri, s'ka asnjë lidhje me politika. Pra thash edhe qeveria konservative ka dhënë kontributin e vet. E dyta, ndoshta për shkak të A doni të thoni që shqiptarët ishin më të identifikuar me Partinë Laboriste për shkak të Blerit dhe tani janë më pak? Absolutisht. Me kë identifikohen sot, Anton? Sot nuk s'ma merr mendje se identifikohen me asnjërin ka. Shumica identifikohen me Remain. Okej, do lëviz vetëm diçka të qendruar. Ndoshta për shkak të kozjatjes që kemi këtu si komunitet, por unë mund të them që me Blerin kemi ngrënë buk, edhe kemi pas çati. Me Kamerunin kemi bë pare, edhe kemi ecë përpara në karrierë. Okej. Duke nisur nga kjo, sipas një studimi të ri, rezulton se 50% e britanikëve janë floating voters ose swinging voters si quhen, ose e thënë ndryshe që lëvizin nga një parti politike dhe tjetra. Pra identifikimi të pavendosur. Pra identifikimi me një parti të caktuar politike ka rënë. Si mendoni se sa ndikon kjo në rritjen e paparashikuar të një partie të caktuar, mund të themi këtu për shembull në rritjen në numër të deputetëve të partisë Liberal Democrats ose për shembull të futjes në parlament të partisë Brexit Party. Martin, unë do t'jap shembullin tim personal. Vota është e shejtë. Vota është ajo që i bën ndryshimin, vota është ajo që i bën politikanin të dridhet para qytetarit. Ja? Dhe unë si qytetar i këtij vendi, ku do të hell votën kutinë e votimit nesër, ka ditë që mendoj seriozisht se kush është më i përshtatshëm për mua sot që unë ta hell votën time. Dhe ndoshta dhe mund të ketë shumë njerëz që akoma po mendojnë, përfshi edhe mua, se ku është më e përshtatshme, cila është taktika më e mirë për të ndjekur. Kjo kam përshtypjen se do reflektohet nesër mbrëmje në rezultatin e votimeve. Që ka shumë njerëz që akoma nuk janë të vendosur atë shkojnë rreth linjës partisë apo shkojnë rreth linjës që predikoi Boris Johnson Brexit dhe no Brexit. Zoti Kaçubaj, çfarë mund të rezultojë nga kjo? Britania sipas statistikave është ndoshta një ndër vendet nga këto vendet e fuqishme botërore të zhvilluara që ka më shumë paktën në Europë, që ka më shumë votues të pavendosur. Dy partitë kryesore, kryesisht, por edhe partitë tjera, kanë bërë një fushat tepër të egër për sa i përket tërheqjes së këtij kontingjenti. Mos harrojmë, në zgjedhjet e fundit kanë qenë të paktën 51 zona elektorale, të cilat ndryshimi ka qenë me qindra vota për sa i përket fituesit. Kështu që në këto zona do të ketë një përqendrim të madh të njerëzve që nga ky moment që po flasim deri nesër do të mundohen që t'i bindin, sepse me ligj anglez ato kanë mundësi që edhe nesër të marrin njerëz në telefon, jo t'i bindin të votojnë për ta, por t'i bindin që të shkojnë të votojnë. Kësaj do ketë, unë di nga përvoja ime në fushata, që dilet në 5 të mëngjesit, ndofta edhe më herët, edhe çojnë letra në përshpi njerëzve nesër, me justifikimin që të informohen një që duhet të shkojnë të votojnë, të nxiten që të shkojnë të votojnë, edhe dy të informohen për rezultatet e zgjedhjeve të shkuara. Edhe se ku janë pikat apo çështjet kryesore. Pra jo të nxiten që voto për mua, por edhe besoj që po ashtu edhe nesër është një moment vendimtar për të ardhmen e Britanisë që qytetarët
duhet me çdo kusht mos abstenoj. Jo, absolutisht. Kjo është diçka. Vota është detyrë edhe përgjegjësi. E aq më tepër në këtë kohë unë mendoj se çdo nënshtetas anglez sot e ka peshën e votës së tij apo të saj. Me të njëjtën kandar, me të njëjtën peshë siç ka pasur qeveria angleze kur vendosi me shku në Poloni gjatë luftës së dytë botërore. Aq e rëndësishme është. Edhe po ashtu për ne shqiptarë, edhe më shumë se autoktonet. Sepse djem krenar, kur kam 2 javë, ndoshta që unë mendoj se ku ta hedhi votën time, kur ken shqiptar që ndjen krenar pse e shiten 10.000 lek votën në Shqipëri. Një absolutisht një dallim. A mendoni zoti Hasani se po shkojmë drejt një hang parliament që do të thotë një shumicë të konsiderueshme për të formuar një qeveri dhe nëse po, kush mund të jetë koalicioni i mundshëm apo mund të kemi ndërthojza një patëri siç e kishim në parlamentin e shkuar me Theresa May ku DUP ishte ndërthojza patërica e qeverisë. Të bëj një analizë të shkurtër. Patjetër. Fushata elektorale ka 45 ditë që ka filluar. Sondazhet e para thonin që Brexit Party do ketë një përhapje të jashtëzakonshme. Liberal Democrat, Brexit do merrte votat e Conservative, Brexit Party, Liberal Democrat do merrte votat e të dyve. Labour edhe Conservatives. Në zgjedhjet kombëtare, pavarësisht pozicionit Brexit ose jo, që është leitmotivi Get Brexit Done, prapë përsëris me Boris Johnson, vjen një kohë që vota kombëtare britanike vjen e maturohet në momentet e fundit. Dhe prapë se prapë një pjesë e madhe shkojnë aty ku e kanë rranjat. Është për faktin e sistemit elektoral. Sistemi elektoral, sepse partitë e vogla nuk e kanë mundësinë për me lullëzu. Ndoshta mundet kishte situatën kur Nigel Farage me UKIP mori 17 milion vota, s'voni asnjë MP. 4 milion. Kjo pra për 4 milion vota, më fal. Për shkakun e sistemit elektoral. Po, për sistemit elektoral. Kështu që njerëzit do ta kuptojnë që 2 janë opsionet kryesore, por për mua mendoj se nesër do ketë po Conservative ose Labour, por pa Lib Dems, por ku qëndrojnë Lib Dems në këtë? Për mua Lib Dems, SNP, Labour Party, tactical voting do ta plagosin situatën e Boris Johnson, po kam përshtypjen Boris Johnson patjetër do të jetë i parë në listë. Zoti Kaçubaj? Unë e shoh mrekulli ka shpesh, përmbysje ka shpesh, por unë mendoj se pas nesër ne do të zgjohemi me partitë të parë, Partinë Konservatore. Duke qenë e mjaftueshme për të formuar qeveri? Ndofta jo. Jo, përshtypjen hang parë. Aty nuk e di, po unë po flas për sa i përket shpresës që unë kam. Shpresa ime si një person që është pro Bashkimit Evropian është se Partia Konservatore të ketë nevojë për parti të qendrës ose qendrës të majtë për të mbajtur qeverinë. Por njëkohësisht jam i sigurt se partia e Brexitit për herë të parë do hyjë në parlament. Mirë, i paraprive pak sa pyetjesime në këtë. Ju mendoni që Brexit Party do futet në parlament? A mund të ketë një koalicion mes Partisë Konservatore dhe Brexit Party? Mund të ketë, por nuk do ketë peshë të mjaftueshme, nuk do ketë deputet të mjaftueshëm në parlament për të dhënë qeverisjes së ardhshme. Unë kam përshtypjen, kam përshtypjen se duke parë situatën se si është, sondazhet pak a shumë janë shumë strikte dhe pak plus minus pak nuk kanë dalë gabim gjithmonë. 10% më parë. Jo, po them, nuk kanë dalë sondazhet, nuk kanë dalë fort, nuk kanë dalë kundra. Gjithmonë pak a shumë e kanë parashikuar dhe trendin që shikojmë tani ka një ngushtim të diferencës me Conservative edhe Labour, por Conservative gjithmonë e kanë ruajtur atë ritmin përpara, 10 pikë, 9 pikë, 8 pikë, po prapë kanë ruajtur përpara. Që do të thotë, kanë përshtypjen siç tha Anton që partia e parë do të jetë Conservative, nëse do të jetë e mundur që ai buldozieri i
Boris Johnson, se kam shumë qejf atë të funksionoj, kam përshtypjen se mund të jetë pa benzinë. Nëse konservatorët do të fitojnë zgjedhjet e nesërme, a mund të ndodhë kryesisht për faktin se kemi një vot opozitare të ndarë, pra opozita nuk është e bashkuar? A mund të ndodhë për këtë arsye apo për meritat e partisë konservatore? Për çështje ndryshme, po ne thamë që është çështje e Brexitit dhe nuk di se nëse Partia Konservatore ka merita të mjaftueshme për çështjen e Brexitit. Për mua nesër në qoftë se mbas kaosit që është bërë 30 e gjys që ka krijuar Partia Konservatore duke u koncentruar vetëm në njëjtën muzikë quajtur Brexit, po të kishim një opozitë të fortë me një lider të ndryshëm nga që është sot, nga Jeremy Corbyn, fatkeqësisht ta them. Besoj që Partia Konservative do të marrë shumë më pak vota. Okej, po tani jemi në këto kushte ku kemi këtë kryeministër, këtë lider të opozitës që është Jeremy Corbyn, edhe zoti Kaçubaj me që folën për ndarjen ose për ndarjen e votës në kampin opozitar. A mendoni se do duhet që partitë e tjera që janë për qëndrimin në Bashkimin Evropian të mbështesin Jeremy Corbyn në këtë rast, apo si qëndron? Unë mendoj, për shembull, të marrim liberal-demokratët, oferta atyre ka qenë e thjeshtë, kur janë pyetur se me kë do të bënin koalicion, ato kanë thënë se jo me Jeremy Corbyn dhe jo me Boris Johnson, por nuk kanë përjashtuar që mund bëjnë me partitë. Si mund të funksionojë kjo në terma praktike? Kjo mund praktike? Funksionojë duke u kthyer në muhabetin që përmendëm parë. Partia këtu është shumë më fuqishme se lideri në krahasim me disa vende tjera. Edhe për hir të partisë ka shumë mundësi që majtas ose djathtas për të tërhequr nëse ka hang parliament, për të tërhequr votat e këtyre partive më të vogla, partitë mund të jenë të përhyrura për të bërë koalicion edhe për të hequr liderët. Por njëkohësisht duhet kemi parasysh, të paktën Partia Konservatore, Boris Johnson, nëse populli me votën e tyre i tregon se nuk do Brexit, do e ndryshoj timonin në mes të rrugës. Absolutisht. Për pasur koalicioni. Edhe se ka problem që në nuk e ka, sepse ai e ka thënë vetë. Çdo premtim e ka në shumë herë. Jo çdo premtim, jo çdo premtim. Po për sa i përket as se bani as në Shqip, po jetoj për fushat elektorale të Për sa i përket Brexitit, Boris Johnson ka dhënë shumë shenja se është i prirë që ta ndryshojë në çfarë do momenti që i konvenon. Që do thotë edhe paksa i pabesueshëm apo jo? Jo i pabesueshëm, por po që nga premtimet në fushatën për të dalë nga Brexit në referendumin e 2016-s, dhe që të nesërmën rezultoi të ishte me të drejt apo pa të drejt, duam apo s'duam ne, shumica e popullsisë së këtij vendi me votën më të madhe në historinë e Britanisë ka votuar që të dalë nga Unioni Evropian. Nuk ka votuar që të dalë me marrëveshje, pa marrëveshje, brenda sepse ajo ishte pyetja që ju votues. Ajo ishte tragedia e David Cameron. Po sot ne jemi në kushtet e tjera kur kemi fakte të reja, e dim më tepër mbi Brexit, mbi pasojat e Brexit apo qëndrimit. Ka kontingent me numra marramendës të popullsisë angleze, britanike, që edhe sot, sikurse të ndryshohet mendje nga vota e tyre, do krijojnë goxha trazira. Tani, unë nuk po them që ato trazira do të jetë luftë civile, por mund të jenë trazira politike, mund të jenë... Anton, unë jam në atë ide që unë jam një ide të qartë që kjo votim, ky votim është rreth linjave Brexit, no Brexit. Absolutisht. Një, dyta dhe në qoftë se kjo nuk do t'i japi drejt asnjë personi nesër që thotë për mua është si ti referendumi. Absolutisht. Si do që ta marrësh. Kjo nuk do t'i kam përshtypjen
Nëse Boris Johnson nuk I merr votat e mjaftueshme, ai do e kuptoj që populli është I thonë. Pikërisht nga kjo që I thatë ju zoti Hasani, a mendoni se do të kishte qenë më arsyeshme të mbahej një referendum I dytë mbi Brexit se sa të bëhen zgjedhje të tjera të parakoshme? Kjo është pyetja e parë që thashë ishte vërtet të nevojshme të zgjedhjet parakoshme. Këto zgjedhje pyetja është Brexit, hajde të shkojmë në referendum të dytë. Ne nuk kishim problemin e qeverisë, kishim problemin e një nyje të fortë që na shkaktoi vendimi I David Cameron për t'ju dhënë njerëzve të drejtën me dal apo mos me dal nga Bashkimi Evropian kur nuk kishim nevojë. Tashi I duhet jetojmë me atë, kjo është e rëndësishme. Ajo që është edhe më e rëndësishme është sepse njerëzit sot kanë përshtypjen, kanë shku në atë fazë që do vendosin a me këtë. Boris Johnson do ta lexoj shumë mesazhin, kam përshtypjen që Boris Johnson do tani pari, kam poashtu përshtypjen që do ketë nevojën e partive të tjera. Nuk do të ketë Brexit Party in Parliament. Okay. Kam përshtypjen shumë, sepse populariteti I Brexit nga sa përqind që ishte përpara, sot është në 2%, 3% që nuk e kalon dot pragun për në parlament, sidomos sistemin elektoral. Kjo mundi po. Kam përshtypjen. Por unë kam përshtypjen se Boris Johnson mund të gjendet në një situatë që është gjendur një ditë para votimeve, një ditë para shpalljes të zgjedhjeve parakoshme. Okej, zoti Kaçubaj, çfarë mund të ishte një rrezik më I madh për vendin nëse mund ta quajmë kështu, një qeveri me kryeministër Jeremy Corbyn apo një Brexit pa marrëveshje? Brexit pa marrëveshje. Bile se disi të dyja. Të dyjat janë pasë rrezikshme. Po tani, nëse do zgjidhësh njërin, si do zgjidhje? Jo, nëse do më duhet se s'bën zgjidhja një Brexit pa marrëveshje. E për ju zoti Hasani? Unë do doja një parti konservative e cila nuk e përshiva në pyetje. Doja një parti konservative e cila zgjohet nga gjumi dhe zgjohet nga makthi I Brexit dhe përballet me problemet imediate që shqetësojnë qytetarët britanik për ditë dhe që bëhet një kryeministër I fuqishëm e thot enough is enough. Brexit is gone. Po për sa puna është kështu. Nga Europa, nëse dalim nesër, nuk është se mund të hyjmë prapë mbas 4 vjeç. Ndërsa Corbyn mund ta hecim edhe pas nesër. Po kjo pikërisht lidhet edhe me pyetjen që bëra më përpara. Ne po bëjmë zgjedhje të parakoshme për një qeveri që mund të që është për ndoshta për 4-5 vjet, po pastaj duke menduar që nuk do ketë një tjetër snap elections, po pastaj problemi I referendumit, problemi I zgjedhjes së Brexit është për një të paktë për një gjeneratë. Martin, duhet kishim një referendum jo zgjedhje sot. Fiks në këtë do prek pak atë që I thatë më parë Anton që ju kërkuat që tentuat të prekni çështjen e unionit edhe asaj, po unë më tepër jam I përqendruar tek çështja sensitive e Irlandës së Veriut në çështjen e Brexit. A mund të ndodhë që Brexit të shkaktojë një bashkim të Irlandës së Veriut me Republikën e Irlandës? Për mua më shumë është Good Friday, marrëveshja Good Friday, prime të mirë, ajo është themeli çdo marrëveshje që duhet ndodhi në qoftë se ne nuk qëndrojmë në Bashkimin Evropian. Stabiliteti I cili është rezultat I marrëveshjes së negociuar në atë kohë nga Tony Blair, Good Friday Agreement, që solli paqen, ne kemi ardhur pak më herët edhe kemi parë situatat që ka qenë kur kemi ardhur. Nuk dhe me thënë politikanë, një rëshqitje e politikanëve, një rëshqitje nga duart e situatës e kontrollit në Irlandën e Veriut për politikanë britanik mund të na sjellë në situata të pakëndshme të qëndrueshmërisë, të mos qëndrueshmërisë politike dhe si rezultat sjellë dhunën edhe çka ka parë Anglia. Në qoftë se nuk respekton Good Friday Agreement, çdo marrëveshje që bëhet mes Britanisë dhe Bashkimit Evropian duke majtë unifikuar Irlandën e Veriut me Britaninë si një entitet, mund të kemi një përsëritje dhunës përpara që nga fillimi I vitit 90 me problemet e Irlandës. A mund çojë kjo
në bashkimin e dy Irlandave? Bashkimi nuk është çështja e bashkimit të dy Irlandave, më shumë se është çështja e ndarjes së unionit. Unë aty pajtohem me Naimin. Po, Anton, nëse mund të më përfshish ama edhe referendumin e mundshëm për ndarjen e Skocisë në këtë çështje. Unë jam i mendimit se këtu ka të bëjë më shumë me trazirat që mund të ndodhin se sa me bashkimin de jure të ishuit irlandez. Një. Por, ka më shumë gjasa që të ketë referendum të dytë në Skoci, që ka shumë mundësi që të votohet për dalë Skocia nga Unioni i Mbretërisë së Bashkuar. Në një Brexit, pas një Brexitit të mundshëm, pra si pasojë e Brexitit? Absolutisht. Pra, mundësia që Irlanda të bashkohet është shumë më vogël se sa që Skocia. Dalja e Skocisë nga Unioni. Dalja nga Bashkimi Evropian, sidomos nëse ka një dalje pa marrëveshje, do të çoj, unë mund të them fare thjesht, brenda 2 mandateve legislative do të çoj në ikjen e Skocisë nga Unioni i Mbretërisë së Bashkuar. Okej, do dalim tek ajo që shumë njerëz shpresojnë, shumë britanik shpresojnë, sidomos pjesa e Remain, por faktikisht nuk e dim se cila është pjesa e Remain përpara se të paktën të mendoj unë personalisht, përpara se të kemi një referendum të dytë nëse do të ndodhë. Po qese do të bëhet e mundur një referendum i dytë në Brexit, besoj që jemi të gjithë dakord që Boris Johnson do ishte në front line apo se i kryesori ose lideri së bashku me Nigel Farage, i cili përket tashmë Brexit Party. Besoj se është deri diku pothuajse e qartë se mund të jenë ata që do të udhëheqin fushatën për të dalë nga Bashkimi Evropian në një referendum të dytë të mundshëm. Por ajo që ne nuk dim, pak të janë përmisat, mund të jetë ndryshëm, jam dakord me ju, si në base mund të jetë dikush tjetër, por pak të janë përmisat, por ajo që ne nuk kemi asnjë ide të paktën besoj deri tani, përveç se dikush i mund thonë Jeremy Corbyn, unë nuk e besoj personalisht, kush mund të jetë sipas jush të dyve, mendimin të dyve, kush mund të jetë lideri apo drejtuesi i fushatës Remain ose i fushatës të qëndrimit në Bashkimin Evropian? Nëse këto zgjedhje nuk del parti e parë, Partia Laboriste, Jeremy Corbyn do t'ik si kryetari i opozitës. Që do thotë është e pamundur që të jetë ai lideri i këtij. Absolutisht. E kush mund të jetë? Deri diku e njëjta gjë qëndron edhe me Boris Johnson. Jo 100%, por ka shumë mundësi. Vetëm Boris Johnson do ketë mundësi të rri, vetëm nëse Partia Konservatore fiton të paktën një deputet më shumë se zgjedhjet e 2017-s. Sepse këtë do e përdorë që shiko, unë erdha në 120 ditë rrita numrin e deputetëve, ose me votë. Vetëm këtë mënyrë, kështu që ky nuk është problem. Për sa i përket kush e si e tek, ne kemi mësuar diçka. Britanikët në përgjithësi ja japin skeptrin e drejtimit njerëzve që bëjnë me pak zhurmë. Siç ja dhanë Theresa May, siç ja dhanë përpara David Cameron. Rasti i Boris Johnson është një rast i veçantë sepse dështuan këto që bën me pak zhurmë dhe i mbeti pastaj Boris Johnson. Boris Johnson është kryeministri i pasgjellur. Kush mund të jetë për deri nesër? Kush mund të jetë me pak zhurmë që mund të marrin këtë drejtim të një fushate të mundshme? Unë kam përshtypjen dy gjëra. Një, për sa i përket vote leave, argumentet e tyre janë shtërruar pa filluar akoma. Në radhë parë. Në radhë dytë, për sa i përket Remain, anyone but Boris Johnson, but Jeremy Corbyn. Çdo kush përveç Jeremy Corbyn. Duhet kemi diçka parasysh. Nga përvoja vetëm ai nuk mund ta drejtojë fushatën Remain. Jeremy Corbyn. Që në 2008-ën jam marrë me çdo fushat politike që është bërë, lokale, europiane, apo qendrore, përfshirë referendumin. Edhe një gjë që kam kuptuar për sa i përket, sidomos kryesisht,
referendumit apo pyetjes të dalim apo të rrim në Europë është që Remainers fatkeqësisht të ndikuar kryesisht nga liberalet, pra nga krahu i majt ose i qendrës majt, nuk janë aq të zellshëm sa që janë ato që duan dalin. Edhe kjo vazhdon edhe sot. Unë edhe sot kam pa dhe kam ndjek nga afër fushata të 3-4 partive kryesore këto. Edhe kryesisht partit që janë të prera për të ndenjur në Europë janë ose po tregojnë më pak zell se që tregojnë Partia Konservatore, Partia Brexitit, apo kjo ka qenë gjithmonë sepse partitë të tilla kanë ecur me shpejtësi të madhe si kanë sjell katastrofa, sidomos për Evropën. Ata një mashtrim atë që pra është një farë vaktësie. Nuk më datë një përgjigje specifike, ama ku mund të jetë, unë do të drejtoj pyetjen në kush mund të jetë lideri? A mund të jetë liderja e Partisë Liberal Demokrate Johnson? No, kam përshtypjen. Shpresoj që jo. Kam përshtypjen sepse nuk do proces natyral. Unë mendoj se mas të zgjedhjet dhe proces natyral edhe do dali ai që mendoj se do ketë surpriza. Mendoj se do ketë surpriza. Asnjë nga liderët aktual s'do mund të Unë po thash, me thënë drejtën, po të shikoj ato fushatën elektorale sot, nuk kam asnjë lider që mund ta shikosh me kënaqësi duke folur. Edhe kjo është faktikisht fatkeqësi për popullin britanik sepse kanë nxjerr figura të jashtëzakonshme. Unë personalisht, nëse do të lejonte kush që të bëja një pikturim ose vizatim të një Britanie për sa i përket politikës ideale të pasnesërme, është Boris Johnson si kryeministër, por me nevojën e partive sikurse liberal-demokratët apo partisë së Walesit e dikujt tjetër me një nevojë jetike që të jetë në qeveri dhe kësaj ai të më vendoj populli më dha përgjigjen tani unë do kem një politik të djathtë por duke ndenjur në Europë ose të paktën duke dhënë referendum të dytë. Martin që kjo do të ishte zgjedhja ideale për mua. Është çështja kryesore është ajo referendumit. Prapse referendumi 2016 ishte ushtrimi më i madh i votës demokratike për shumë kohë. Më i madh i nisë kushte të panjohura, pra kemi edhe këtë problem. Prapë po them që a është një komb i dënuar që të jetoj gjithë jetën me një vendim që mund të ketë marrë vetëm një herë? A është një komb a ka drejt një komb ta ndryshojë atë vendim që mund të ketë marrë qoftë drejt apo pa drejt me një referendum të dytë? Në dritën e evidencave të tjera. Një drejt demokratike ka drejt edhe një drejt tjetër demokratike në Jemi tani në fundin e emisionit në fakt kemi shkuar ndoshta edhe pak mbi minutazhin e programuar. Megjithatë, që është historike. Absolutisht. Zoti Hasani, cili do të ishte mesazhi juaj apo apeli juaj për votuesit shqiptar në Britaninë e Madhe për zgjedhjen e ditës së nesërme në zgjedhjet e përgjithshme të Britanisë së Madhe? Unë kam bërë thirrje nëpërmjet postime të ndryshme në rrjetet sociale që shqiptarët me shtetësi britanike në asnjë mënyrë të mos abstenojnë në këtë zgjedhje. Duhet patjetër të ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike për të votuar dhe për të zgjedhur ata që do t'i përfaqësojnë nesër në këtë moment historik për Britaninë. Abstenimi nuk është zgjidhje, abstenimi nuk të jep të drejtën ty nesër për të thënë që pasojat kanë rënë me mua, sepse po të mos kish votuar nuk ke pse thuash që unë po privohem nga e drejta e ime. Zoti Kaçubaj? Shqiptarët nesër kanë një mundësi të cilën nuk do ta kishin ose të paktën nuk e kemi pasur deri tani nga vendi ynë i origjinës. Kjo është shansi juaj për të vendosur për të ardhmen e fëmijëve tuaj, për të ardhmen tuaj. Privilegji edhe detyra që u jep ligji i një ndër demokracive më të forta dhe të konsoliduara në botë, duhet ta ushtroni nesër. Pavarësisht se në cilin spektër apo parti keni simpati, nesër duhet se të jeni pjesë e vendimit më të rëndësishëm elektoral që ky shtet, që u ka dhënë mundësi të papara, ka pasur të paktën në këto 70-80 vitet e fundit. Kështu që votoni,
Votoni për ata që mendoni se do t'u duan ju të mirën si komunitet shqiptar, më shumë se tjerëve. Por çfarë do të bëni, si do të bëni, nesër dile voto. Mbroje veten. Absolutisht. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit zoti Hasani, faleminderit zoti Kaçubaj që ishit pjesë e kësaj bisede të këndshme do të thoja në prag të këtyre zgjedhjeve historike të Britanisë së Madhe dhe faleminderit të nderuar shikues të ALB UK TV që na ndoqët në këtë emision të sotëm në lidhje me çështjen e zgjedhjeve të përgjithshme në Britaninë e Madhe dhe dua t'i bashkohem apelit të ftuarve të mi për natën e sotme që nesër të votoni për alternativën tuaj, për atë zgjedhjen tuaj që dëshironi, por të votoni. Dhe me këtë apel ju uroj natën e mirë nga unë dhe nga të ftuarit e mi nga studiot e ALB UK TV-s në Londër. Po sondazhi. Faleminderit.